ITVR Albania prezanton Ella. Shpresa Tuqe. Përshëndetje mikeshe kamliale, shukar kavilenko programi avdisuno Shpresa Tuqe, me nomi Rudina. Limei si nomi Naze, o programi avdisuno të lateqeli që tema bu delikate. Kada dume divorceqe mashkare krishterienje. Sarphendam, orasja ko divorcia, isishtoj me but. Liakate ko fenomeni, na ne shpëtomaqe asi kisha. Ki koha, e mojsiaqi sinesa qartome, ka o ideali e devleko, ko prandi pe na qerdiola sofora realiteti. E shkaktete natyrako mëkatare, e manusheta. Ca toleronena, kam lëna pete qerdion, raqimaqe orendje shoqëriako, mbrojmaqe manushe kina drejta, po kam lëna pete qerdion pallako kushte devleqe, na e manusheta. A kua isu dallimi kryesor, ka but manusha, na arritinena të diqen, po të diqen në ndërveprimi midise Jezuseqe. Liko farisenja, ko vargu efta, kapitulli 8, ko Mateu, deshenja, pendiola pe. Diqen godiate, so pfuqi pe kryesori si, a mund të divorconjon, je ke krishtere, so lloj arsyata, o la pende, o dia fora sose, o Moisia urdhëronda, te dindjollpe o lillenda himako, lite lëshonjoll. Ov penda lenje, o Moisia leonela tumen, te ndahinene romjen tu mare, e shkakteta e ngurtësiata, e i lenje tu mare, që ko fillimi, na ne ajall. Të o dume ndryshome ka përdoronella o farisenj. Lio Jezusi përshkroj ma që o divorsi. O dha buçarde urdhrope. Nën kupto maha se i sineha jekçika kamlosa pe qerdi, jekçika o Moisia i sneha detyro maha o len te qensa. Po Jezusi korrigjonda o len, e je foraha, penimaha ka i sneha leje. Leje e shkakteqe je që mëkateqe. O urdhro pe i sineha leje je që dokumente që lejome ka thësa që dhimeqe, të mbrojnësa o rendi shoqëror, nëse je qero mjaqe, dindjollsa pe je klill divorceko, sarpalla la qeromeqe. Po ajall, na ka prandinjoll veqe, leha, nëse oj ka prandinjoll, je qeva vereha, thësa somollaha që dhimeha të mbronësa e manushen e keq përdoromatar ose o abuzope, ko situate na të drejt, o ligji për të rirve, o kapitulli bishushtar, o vargu jek lishtar. I perëndia se kfora na urdhëronello divorci, e shkakteta e mëkateko. I perëndia ndo e kfora lejonella, a kua isi o dallimi themelor. I perëndia se kfora na penella se kam lolla pete ndahinjon, po i sica situate caktome, ka o deve leonelle manushete ndahinjoll. Se o mëkati lengo lio i le lenje, ngurtome, na pranonena te bindinjon e autoriteteqe pumaro. Thësa ca arsye soqe o certifikate divorceqe për mondisale akate. I sineha o dokumenti ka mothovella se o ndahi pe mund të qerdjoll ki jek mënyra e ligjeqi. Po i ideja kryesore i si se nëse prandinjona ligjërisht o diafora tumen kamlona të ndahinjon ligjeha. O certifikate divorceqe, somollaha sigurojnë elsa jek mënyra mbrojmaqe, a këtar ko efektja e mëkateqe. O mbroj pe qerdjolla jek fakti rëndësiaha, a këlla situatate. I liko kopshti ka i perendia dinda pivete e adameqe li e vaqe. Lina sharda o len, a kja isnea ka ov të mbrojnëlsa o shenjtorope piro. Li të ndalonëlsa o len të afronjonsa e pemaqe e jetaqe, ki gjëndja lenji mëkatare. I certifikate divorceqi i sinesa kokori mënyra, ka oromja kokohe e biblaqe mbrojnjonsa. Bia ka le certifikatako, oromja mund të apuzonjonsa loqimaha, nëse je kro mund të nashqarelse romja pirja, a këta koqherë, vetëm se oj ka mëlsa le. Oj liollaha, liotikine, ka qonsa mashkar shtare dromenje, nëse o divorci ka qerdjollsa ligjeha, o diafora kam lolla pe të lëllsa pe kijek mënyra, ligjeha, o farisenja me ndondete mashtronjon, o Jezusi kjo jek ndryshimi i tikino, e dumengo, siguriaha ka na eklise mban. Pësò lloj rrethane i Perëndia lejonella o divorci. Ko Mateo kapitulli 11 o vargu e 1. O Jezusi phenella. Po me phenava tumenje se kon muqella peromja përveçe rasteta e kurvëriaqe, li prandinjolla i e qeva verea, shtypinedha i kurora. I li odua ka prandinjolla e romjaha ndahime, shtypinedha i kurora. Tove reja ka o Jezusi phenella se, nëse o divorci e qe arsyaqe, avriko ligji li po pallall, prandinjolla i e qeva vereha i si qerimaha tralltia bashkëshortore. Soqe. Se pallalle perëndiaqe i snena koma prandime personjea, e personjea ka mendonena ka i snen ndahime. I Perëndia dindatumen autoriteti ki kisha, o prezo tronella ko situate sarakëlla, asjek pa qamena kamnolla pete gjallki gjykatat e divorconjoll, deri so ov ose oj, te anelli çështja ki kisha, limaqo vendimi. Nëse i kisha na diqelle i arsya, divorcomaqe, o diaforo manush, pale mund të zgjidhinell të ndahinjoll, o vepronella e all, rrezikomao shpirti piro. A kja ndodhinella se so për këtinelle de vleqe, Jek manush, ka ollata ndahinjolla bi arsyako shukar. I si akoma prandime e patnereha po angllall. Ajall, nëse o dua manush prandinjolla, foraqe duj, pallaki dume gjykaceqi, na pallallki dume devleqi. O dua ose o dia, a këna, so duj bashortja, li se po but divorconjona li, kori prandi pe pumaro, avriall ko ligji, po baro qerdjollo numri e bashortjengo o le personjeqe. I çështja e marrëdhënienje prandimaqe thellat e qiell, e thojmaha jek paqa pe phando. So phendao Jezusi ko Mateo kapitulli 5 o vargu 31 li 32, ka phenda somollaha. Kon muqella peromnja, li te del o lidhe ndahimako. Po me phenava tumenje, kon nashjaredha peromnja përjashtomaha o rasti kurvëriako, qedha lete shtypinell i kurora. Li komprandinjolla e qeromnjaha ndahime, shtypinedha i kurora. I e krom divorconedha e romnja pirja, qerdjolla ili anasjelltas. Je që arsyeja që ka buçona, ndryshimja ka na falinjona. Akvarom po pallall, prandinjolla je që romnjaha vaveriaha. Po pallall ko Mateo kapitulli 11. O krionda tralltia bashkëshortore, se kojakha e perëndiaqe, o visi akoma prandime peromnjaha angllall. A këna qerdjolla çaçerrë muja, i romnika ollata ndahi sali, prandinjolla je qeromea vaver, ajallo diakrynella tradhtia bashortore. Po ko Mateu, panç, na thodjolla faja laqe, thodjolla faja e romeqe, ka vendonda o diak ja kia situata, ov shkaktonelli tradhtia bashortore, e romjaqi, po romli romni vaver, ka ollata prandinjona sodujko fundo, i si kryma tradhtia bashortore. Se i si prandime manushenca, ka ollata i si akoma prandime ki jakhe de vleqi. Ndoshta kam lolla petumenje jek momentit e haven a kja situata. O konkluzioni si, se që so shtar pale a klla situatate i si përfshime ki tralltia bashkëshortore, i si jek rrëmuja çaçe. Lia kej si pikërisht, o diaka thaha avdie, jek rrëmuja, se o manushaj si prishimaha, e prandimako pumaro, e perendiaha, a kia i si serioze. O Jezusi phenella se tumena muçinena te divorconjon çdo lloj arsyaqe. Li te dikhajek momenti, o ndahi pe pallako apostoli Pal, ko Korintasve e fta, ov shtojnella o laqe, ka o Jezusi phenda ko prandi pe kandahinjona, o pali shkrojnda, kurse o prandi me urdhëro njona, na me, po de vell, ka i romni ndahinjolla e rometa, po te vell se ndahinjolla li çolla na prandi me, ose pajtonjolla pe romeha. Li o rom, ma te muqelle romja. Nëse i si ndryshimi na fali me ko jek prandipe, ko jek ndahi pe ndodhinella. O patnerja na kamnona pe te prandinjondo i qeava vereha. Sose, se i si akoma prandime, thoven reja o qëllimi, ka i si te pajtonjone khav khavreha, na te ndahinjon soforaqe, mashkari e që divorceta dizanjo me, ka della lirope e manushe, te prandinjondo i qeava ver. Thoven reja të rollaha, sar shembulli e paliko, o patneri e romjako, ka ollata durjolla akoma buçolla o romllako, po nëse o rom përparon llako divorci, e shkakteta e ndryshim jengo. Na falime, i Perëndia na diqella sarik tradhtia bashkëshortore, nëse o manush o llata kandahisallo, beshella na prandime. Korasi Braktimako, o vargu deshu duj li deshu panxh, o pali della opinionia vaverà. Pale o pali, fidhonedha erastea ka jek personi nane paqanduno. Nëse o visi i gatshëm te beshell ko prandipe lejonen le, se o diafora o partneri i krishter, qerdjolla ungjillizusi. Nëse i situata tiri isi e tillë, o diafora o qëllimi tu maro isi te ofronen e partnere tu mare, e shpëtimtarea. I si but shembullja, ka jek personi i krishter ofronda e partnere e krishteha e kalomaha i koha. Po nëse o personi ka na paqalla, durjolla, o diafora, o lana ne veqe phande, o vargu deshu panxh, o paqandunoi si, i lirë te durjoll. Diqen godiate se o braktipe mund të thell but forme. Mund të vel duripe fizik e qeretar, ose mund të vel braktipe roleqe kophandipe. A kale situatiende, o shkrojpe phenella ka o paqando na kamlolla pe terinjoll, o imoraliteti li o braktipe jeqe partnereko, na paqando. Proslavi nas. Ajde lante shunen sabore, Edemles keregila buçuka, Sabore ame ate gila bas. Amare demles ame proslavi nas. Ositagar, ositagar, tegarengoro. Ositagar, barlalotagar, amenge agana. Ositagar, ositagar, tagarengoro. Ositagar, barlalotagar, amenge agana. Koyashti shunel nekate shunel Koyashti te dikel nekate dikel Saro dele nasvalen saskaro Tario fechoren barbale kerel Koyashti te shunel nekate shunel Koyashti te dikel nekate dikel Saro dele nasvalen saskaro Tayo echoren barbale kerel Ositagar, ositagar, etagaren goro. Ositagar, barlalotagar, amenge akana. Ositagar, ositagar, etagaren goro. Ositagar, barlalotagar, amenge akana. Thank you. Mikeshe Kamliale, ndiqineno programi Shpresa Tuqe. Isinam dima aduma e divorceqe, ko krishteria. Ake cakët ako puçipe ka qerdiona posi gjardune. Nëse jek paqame braktinella, po jek paqame kaulata braktinelli përgjegjësia. Lindaje familjata durjolla. Ndoshta ovlela droga, ose Vesa Bixhozeqi, Lithella Hindoki familja Billaçi Khorko Borxhia. Soka Iromnina Muçinella, aste qinellu ushqimi e tikinenje. Ose so ndodhinella, nëse o refuzonella te punonell, te mështetinelli familja Piri, ose i si abuzomai familja Piri fizikaha, emocionalisht i lifrymaha. Literinjovaha pale koromaqa, efta, ka lexondam ka, iromni si qindiero meha, piro. Deri so ovte merell, po nëse o merella, o i si liromete prandi jon dojqeva vereha. Ka jek bashorti merella, jek prandi penevo mund te formonjoll. Ose si e rëndësi aqi se, amen pa qaha ko shkrojpe, ka motovella menje akia dispozita. Përfshinjolla po buta këta komeri pe fizik. Theraha pendo anglaki bibla, pendiolla pe ka. O meri pe frymori si na bërkaqa që, so ka ili o meri pe fizik. I bibla penella se, o Adami li Eva muleo diveseqe, ka ola haleo frutin dalome, se na shqardalena këtar ko kopshti, ndëpremeo pandio pe devleha. Ola i sinea mule frymaha. I Bibla si ka vedhamen, ka omeri pe pangjella o paqa pe pando, e prandimako. Diqeno Romaqa, o kapitulli efta, o vargu jek litrin, apo na gjinena o pradhale, se me dava duma, e manushenje ka pingjena o ligji. Se o ligji thella pushteti, o prako manusha, a bërkako haqe so o rojnella. Se i romni prandime, i si pandi, e ligjetar e romea deri so te rojnell. Po pomullor latar o rom, lironjolla e ligjetar e romeko. Prandaj nëse ka rojnell o rom, o i bashkonjolla je që romeha vaver, ka buçoll shtypi pe kurorako. Po ka meredha o rom, o i si lirome e ligjetar, ka mate vel, shkelse e kuroraqe, po qerdili i romni je që romeqi vaver. Aqua vargun timonellamente havaha, i çështje divorceqi, pallaki bibla, o divorci sofora rrotullonjolla rrethje që puçimaqe. Ovi si o manushka o lata mendonena, po mendonena ka, o divorci gjivdo apo mullo. A kja i si e tera. Nëse partneri tu maro, i si gjivdo, o diafora tu men siguria ka i sinen akoma prandime. Nëse partneri tu maro mullo, o diafora i sine lirome, te prandinjon do i qea vaver. Nëse jek bashorti merella, i si qartome ka, o prandi pe përfundonella, ljo bashorti jetonella. I si lirome te riprandinjoll. Aqua rregullin Bartinella i çaçe, sar ki dynjaje frymaqi, aja lili ki dynjaja fizike. Sarpendame shkrimetar, gjinaha se omeri pe frymako i si po na bërkaqa që, sar ili omeri pe fizik. Prandaj, ka o rom li i romni, merena fizikisht, o rom ose i romni, mund te lironjoll e prandimatar. Po ajall, ili o rom je që personjeko, ka merella frymaha, mund te lironjoll e prandimatar. Omeri pe si arsye dha qi e divorceqi, li omeri pe ki bibla thedha po but se je kuptimi. Ko rasti e merimako fizik, i si e qartë, ka o prandi pe, përfundonedha li o partneri ka jetonedha thedha liria te prandinjoll. Ajall ka biandiona o puçi pe, sar buçolla jek meri pe frymaha, li sar shkatronella o prandi pe jek meri pe frymor. A këva rregullin bizotronella ki bisede pa liqi koromaqa efta. Trine arsyenje. Jek, ko funde romaqengo shovra kaha jek duma. Ka penella o poqipe me kateko i si o meripe. O mëkati anella meripe frymako, literollaha ili fizike. Duj, o dia ka penello pali koromaqa efta. Referonjolla ko pandio pe e paqamako, purano. Liko jek romerella, o merella ko jek paqa pe pando. Trin, o pali penella, ko vargushtar, ka o meri pe frymako ko jek paqa pe pando. Leonella te prandinjoll pale, ko jek paqa pe pandova ver. Motovella liqella, o pali ko meri pe, i si qartome, ili fizikaha, ili frymaha. I sinam penima ka omeri pe frymor. Ose odiaka buçola meripe paqandi, kophandipe e prandimaha, isiek kategoria po buhli. Cesar o imoraliteti seksual ose o braktipe. Ponapenaha ka akia hapineda o drom e divorceqe, ose dedha ndë e qeqe jek mënyra nevi, niklomaqe e prandimatar. Soqe, sarangllall, se o meripe e pandimako e paqamaha, na ndryshonedha i delina e perendiaqi e prandimaqe. Li duj, Iliamen, korasti ka jek rom, mund të mangjell, lejet e divorconjoll, ki baza i merimaqi, o pandi pe partnereqe vaver, ki kisha na thella nevoja, te inspektonel i situata. Ko detajli te diqe nëse mund te miratonjoll. O di pele jako e divorceqe, i si o hapi po ekstrem, ka mund te lelpe. Sa shembulli nëse je kromnia vedha kikisha, li penedha se orom lako refuzonedha te punonedh, li te mbështëtinedh i familja. O divorci kam lolla pe te shqyrtonjoll, kujdesea. Na da duma e rastinje ka o na punonedha je qe kurqeqe ose ka o huminda i buti li na thedha aloqi te raqedhjek butine vi. Po nëse o penedha, na thava goti punomaqe, li mbështëtimaqe e romnja li e familja mirja. Li kurr na ka qavlla. Bivarsiako o laqe ka penena, tu apo i kisha. A kalera stete e ekstrem, i kisha thedha o autoriteti te deklaronedh e rome, mullo, frymaha li te del e romnja leje e divorceqe. Akia i si zgjedhja, ka kamlolla pe të parballinjovaha e manushenca kanane i moral. Po i si rebelomaha li braktimaha, apo i si abuzomaha, pumare partnere. Nane biblike, te pendjope e qeromnjaqe, o nasuta ase qaha vaverjaha, ajal ka beshot ka, mardio abuzonjo ose neglizhonjo, tere jetaqe. Qua qua rasti ondaipe e arsyata biblike, i detyre kishaqi si të shërbene gjykacje dhe vleqe, anglaset e gjanki gjykata të lenjek fleta, o paqame kam lona pe të dorzoneni çështja kikisha. Nëse çështja i si mjafto me ekstreme, qerimaqe lejo me o divorci, i kisha mund të dellek certifikata divorceqi, ka ollata pinxhardiolla këtaki perëndia, bazomaha ko pinxharipja këtaki kisha. Po pallall, o manush thëlla liria të qell ondahipe, ligjea ki gjykata. Ka o manush merella, tu men athena nevoja opinionjenjeva vera, përveç e opinionjeta i mjeketa ligjor, na mjaftonella vetëm të penen, ka o manush dhe qolla sëkuri si mullo. Kam lolla pe të thelljek pinxhari pe zyrtare merimako, o mjeko e ligjeko frymor, i perëndia, i si i kisha. Korastje prandimako, nane meri pe frymako, i si lirope divorceko, i lisosja qua lirope, na thella nevoja të praktikonjoll, veç o me nëse ndodhinella kojek pendesa sinceriteteha. A këna so pendiolla pe të tëra kia? Ko momenti, ka therei certifikate divorceqi, tu menthena i drejta te prandinjon pale. Sot e kamëll të velli arsye divorceqi, o dia i si automatikisht lejaha, prandimaqe duj, fora. Po i perëndia lellaj o prandi pe seriozisht, li tu mena muqinena të shërbenenjek mardhenje, deri so jek meri pe të ndodhinell, te vella kia meri pe fizik, ose jek meri pe paqja pe phando, mashkarki tradhtie prandimaqi. O brakti pe ose rebelime shpirteko, na pendome. Mikeshe kamliale, i çështja e divorceqi mashkare krishtërjenje, i si bute gjerdi maqe duma, kojek programi. Po amen përpiqisallam te anasa tumenje, ca e gjerenda thëlbesore, ko xhevapi e puçimako, po butfora, ka qerdiona akale çështjaqe. Nëse i snem përballomaha, ndo e qeha akalera stjendar, o lenje ka, dindam duma, den duma e pastoreha li e kishaha, anglaset e len kojek konkluzioni, li te len jek vendimi. A katera stam ko fundoj programe ko amaro avdie. Anglaset e ndahinjova, ka ma të inkurajonaha tumen, ka çdo mangji pe lutja informacionja, apo çdo puçipe ka mund të ten, mund të biçena me një mesazhja tu mare, ko Facebooki të vëra Albania, ko emaili të vëra albania@gmail.com, ose mund të biçena me një jek lidh ke Andresa të vëra Albania, kutia postare Shëlltrianda Tiranë. Deri fora kavela shukarte shuna hamen li te tenje kurkobe kome. ITVR Albania prezantonella. Shpresa Tuqe.